Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ministri ekonomisë i Maqedonisë së Veriut konfirmon vullnetin e qeverisë për të mos lejuar monopolin e gazit në vend. Kreshnik Bekteshi tha se kompania MAK Petrol ka 21 vjet që ka monopolin e furnizimit me gaz. Sipas ministrit Bekteshi, koha e monopoleve ka mbaruar. Kompania MAK Petrol është informuar për negociatat e zhvilluara nga shteti me Bulgar Transgaz me qëllim të stabilizimit të tregut të furnizimit me gaz, tha ministri ekonomisë. Qytetarët e Maqedonisë së Veriut do të mund të marrin shërbime diplomatike dhe në Edren të Turqisë. Kjo do të bëhet e mundur fal hapjes së një konsullate nderi. Qyteti i Edrenës, si qendër tregtare, ka një industri në rritje të vazhdueshme dhe hapja e konsullatës së nderit në këtë qytet do të forcojë më tej lidhjet tregtare, kulturore dhe turistike ndërmjet Maqedonisë së Veriut dhe këtij rajoni të Turqisë, thuhet në njoftimin e Ministrisë Jashtme. Konsulli i nderit Republikës së Maqedonisë së Veriut në Turqi, Meselin Edren, është Eser Xhevairi. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Lidhja demokratike e Kosovës feston 33 vjetorin e krijimit. Pas omazheve tek varrish presidenti Ibrahim Rugova, krijuesa i Lumir Abdixhiku kujtoi dhe rolin e kësaj force politike si partia më e vjetër demokratike e shqiptarëve. Nisëm këtë ditë për nderuar presidentin historik të Republikës Ibrahim Rugovën, prisin e shqiptarëve në periudhën më të vështirë për popullin ton, nikosisht dhe themelusin e lidhjes demokratike të Kosovës. Po shënojmë 23 dhjetorin e vitit 1989, kur burrat e gratë më të mirë të vendit, në kohën më të vështirë të vendit, u rreshtuan prapa Rugovës dhe ndërtuan kështu programin më të madh politik shqiptar të fund shekullit 20, lëvizjen për liri, për pavarësi e për demokraci. Partia Socialiste e Shqipërisë hedh poshtë zërat në disa media për një pazar të prishur me Partinë Demokratike që lidhte kandidaturën e Ardian Vuranit për antar të gjykatës kushtetuese me emrin e propozuar nga opozita si avokati i popullit. Sekretari i përgjithshëm i Selizë Rozë, Damian Gjeknuri, tha se votimi i deputetëve ka qenë me vullnet të lirë. Nuk ka pas asnjë tendencë, asnjë përpjekje për të bërë vota të një shumicë të cilësuar dhe kjo sidomos në këmbim të dhënies së aprovimit për avokatin e popullit. Gjiknuri tha se majoranca nuk mund të votonte propozimet opozitës për avokatin e popullit pasi konkretisht kandidati Ledjo Brau ishte një person tepër i politizuar. Le të themi është direkt si një zgjatim i zyrës së Partisë Demokratike në të gjithë aktivitetin politik saj, përfshirë kështu do të kthej edhe pozicionin e tij në të qenurit si avokati i popullit. Sekretari i përgjithshëm i Selis Ros tha se tani takon shumicës të kërkoj emrat që gëzojnë dhe pëlqimin opozitës dhe që rezonojnë për tej partive politike. Ekonomia shqiptare konfirmoi në tremujorin e tretë të vitit se është në drejtimin e dur. Sipas të dhënave nga Instituti i Statistikave, produkti i brendshëm bruto në tremujorin e tretë të vitit 2022 vlerësohet me rritje prej 4.02% kundrejt një viti më parë. Kontribut pozitiv për këtë tremujor ka dhënë tregtia, transporti, akomodimi dhe shërbimet ushqimore me 1.94%. Pak dikë më parë, Banka Qendrore tha se parashikon një rritje ekonomike për rreth 4% në vitin 2022. Rriten kërkesat për kredi në rajonin Europës Qendrore, Lindore dhe Juglindore, por duke se standardet e kredis janë shtrënguar për shkak të disa efekteve. Për më tepër të ndjekim kronikën. Anketa më e fundit e kreditimit të Bankës Evropiane të Investimeve tregon për një rritje të kërkesave për kredi në rajonin Europës Qendrore, Lindore dhe Juglindore. Kjo rritje e kredive vjen nga rritja e kërkesës së korporatave për likuiditet dhe kërkesa e individëve për kredi banesash. Por bankat presin që kushtet për ofertën e kredis të përkeqësohen ndjeshëm gjatë 6 muajve të ardhshëm. Standardet e kredis janë shtrënguar veçanërisht në tregun e hipotekave për shkak të efekteve të luftës në Ukrainë, inflacionit dhe normave më të larta të interesit, si dhe ngadalësimit të përgjithshëm të ekonomive. Parashikohet edhe një rritje e mundshme e kredive me probleme. Sipas Bankës Evropiane të Investimeve, roli monitorimit të bankave përmes një ankete si kjo është vendimtare për të kuptuar se si do të evoluojë ekonomia dhe për të vlerësuar me saktësi kushtet financiare në mbar Evropën. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.